Në ndominimin e ajrit as pak të pastër që prodhonin bloqet e termocentraleve të korporatës energjetike të Kosovës, Prishtina e kam pushtu rivalin e vjetër Besën e Pejës në kryendeshin e javës e 15 të vala Superligës dhe kështu e ka rëmbyrë vendin e parë. Në përballin e luetur të shtunën e Gran Rama në Obilish në praninë rrëth 500 shikuesve, Prishtina ka triumfuar me rezultat 2-0 ndaj Besës, e cila shumë let ka mundur të shkëpus të pak të një pik, marë për asysh, raset e pastra që kishin. Prishtina nisi ndeshin shumë mirë dhe në minutën e 7 ka mundur të kalojë nëpërsi, si kërgoditja e bukur e Labinot Osmanit të përfundonte brenda kornizës. Nuk vonoi shumë dhe Prishtina gjeti golin e përsisë në minutën e 13, pas një arkimi të bukur nga këndit e Andrit Krasniqit, Mergin Pevçeli gjendet më së miri në zonën e rrëpsisë dhe shënon një gol fantastik për nëpërsinë e kryeqytetasve. Në minutën e 15, Prishtina kërkoj penalti, pasi se pas tyre, portieri i Besës së Pejës Granit Kolshi ndali në mënyrë të palijushme Andrit Krasniqin, por gjyqtari kryesor Mentor Baliu nuk mendoj ashtu dhe ndëshkoj Krasniqin për simulim. Besa mundua të barazojë rezultatin me Qemail Elshanin, i cili gjuajti bukën në minutën e 25, por Muqiqi intervenoj. Vetëm pas 7 minutave, përparim Osmani i Besës provoj të shënoj një gol të bukur nga largësia, por gjuajtja e tij për pak nuk përfundoi në portën e Prishtinës. 1-0 mbyll pjesa e parë për Prishtinën. Në të dytën Besa shumë lehtë ka mundur të paktën të barazojë rezultatin, por u mungonte efikasiteti në momentet vendimtare. Megjithatë, të parat që rrezikuan ishin vendosit me dy raste brenda 3 minutave, të cilat shumë lehtë kanë mundur të shndrohen në gola. Së pari Labinot Osmani në minutën 61, për pak nuk e arriti pasimin e lushtakut, ndërkaq pas 2 minutave as Osmani as lushtaku nuk ju përgjigj pasimet të Januzit. Rastin më të mirë për Besën e patën Fati Karahoda dhe Lart Emini në minutën e 64. Goditjen e Karahodës e priti Muqiqi, ndërkaq të Eminit nga vija portës e largoi Liridon Kukaj. Rastin e fundit për Besën për të barazuar rezultatin e pati i inkuadruar në lojën e pjesën e dytë Shkëlqim Pacolli, por goditja e tij u bllokua dhe kështu Prishtina shpëtoi. E kur të gjithë presin që ndeshja të mbyllet me fitore minimale, fitohen e Prishtinës e volosi futbolisti i ndeshjes Andrit Krasniqi me një slalom, duke mposhtur në fund edhe portierin Kolshi, po një fitore të madhe të Prishtinës. Pas ndeshjes, kryetrajneri i Prishtinës Lutz Lindemann u shpreh shumë i kënaqur me pikat e fituara. Jam i kënaqur sidomos me lojën që kemi treguar në 30 minutat e parë të ndeshjes, ku kemi krijuar disa raste dhe kemi shënuar një gol. Të rëndësishme kanë qenë 3 pikë që të mbetemi me skuadrën që në krye të tabelës. Futbollistët kanë treguar karakter në këndeshje pas barazimit që arritëm kundër rivalisë. Sa i përket se kush do të jetë kampion e sinuar në vjeshtor, ky është vetëm një gjysmë stacion, pasi e rëndësishme është që kush do të dalë i pari në fund të kampionatit dhe të shkojnë në garat evropiane. Në anën tjetër, Gani Sejdiu i Besës deklaroi: Normal që humbëm se derbi është derbi, edhe derbi prallën diçka, edhe gjithmonë kam sekse se në derbit janë ato detajet apo epizodet që vendosin. Një detaj apo epizod që vendosi takimin ishte, do të thotë, jo vigjilenca e duhur e mbrojtjes ato tek kornaja, ku edhe mandej edhe mbulimi lojtarit Pevçelit nga lojtari jonë, edhe kështu që ajo e bën diferencën. Ne e dim që Prishtina prej, nëse analizojmë prej fillimit kampionatit, në momentin kur ka qenë avantazh është shumë vështirë mandej thyet. Domethënë është ekipe që mandej shumë mirë din mbrohet. Po mendoj se sidomos pjesën e dytë mandej e kishim total në kontroll takimin, e pashëm disa raste shumë të mira. Edhe sidomos mandej 5 minutat e fundit me vedi e rreziku me kalu me 3 mbrojtësa duke përforcuar sulmin. Arsyeja është sepse rezultati si 1-0 si 2-0 mandej është janë 3 pikë të humbura, kështu që nuk çon peshë. Edhe rreziku me vedi, edhe mendoj se për një moment gati dolje suksesshme sepse patëm dy raste sidomos tash Pacolli rastin 100% mandej ai rasti ku pothuajse 3 herë pam topin në rjetë edhe nuk hyri, mandej këto e në qashtje edhe të fatit. Me 34 pikë, Prishtina është e para në rënditje, të pakten, deri sa të luaj 3-8 ditë në ndaj lapit, në anën tjetër Besa në ditët e 5 me 24 pikë.